Wow, wow, wow. Edhe amputjen e bërë. Qërëni hyrjen spektakolare të iksit Sarës. Shëjani ftyrën Sarës. Në thash dje që ko me kon një hyrje wow edhe me nëzi sprita me pare agimin e Sarës të bardhit, po edhe klipin prezentues të antikot. Pra një nga banorët më të rinjë që është futur në primin e mbrëmshëm në Big Brother VIP Albania, ka qenë këngëtari Endrik Begua për të cilin kemi folë edhe na dje. E sot po përqëndrohemi krejt dika tjetër, edhe pse bashkë te Sara. Ishi i Sarës pritet t'i trazoj ujrat. Por si reagoi Sara kur e mori vesh banori me iri të ishte ishi i saj? Në një video ku Endriku po prezantoi shije i Sara, e cila u habet edhe u shokua, po në atë çast na tregoi edhe neve edhe publikut me gjestet e saj. Sara me gjestet që po i bënte, po na e bënte me dije që është gati për lojë, edhe vesh po pret një afillu. Madje gjatë prezantimit të Endrikut Sara shihet duke i përveshur mëngët ose qysh thonë ana në shqip, tu i përvjel mëngët. Pra gjesti i saj të regoj shumë gjona që do të ndodhin brenda shtëpisë në Big Brother VIP, duke krijuar dhe një tërkëndë shumë interesant mes Endrikut, Sarës dhe Bardhit. Ju kom thonë pram që Sarës është ka i bjen bingo. Sarës në këtë Big Brother VIP Albania është ka i bjen bingo, që bingo me të madhe, që brenda natës edhe aputhjen e parë i hyni X-i, e që i bjen që krejt e ka në sytë ka Sarës tash. A menoni që ka me kriju një farë situate mes tyne, ani pse, mas projmit, Sara e luti edhe Bardhin që nëse provokohet, na i qka prej Endrikut me e mbajt vetën. Ndryshe nga e nisa, Sara e luti Bardhin që në rrasë se Endriku jalëshe na i farë fjale, edhe kryonot na i farë situate mes saj edhe eksit të saj, mos me u përzdi Bardhin. Edhe një sen, por nashta jo dhe i fundit për Saren, se kësaj është ka e jem zoti me të madhe dyqysh, një i cime rasin e biletës e këthimit, kur publiku e qiti jashtë dhe bileta e këthimit e këthy prap mrena, pro që i rahise me u këthy edhe njëherë, lidhja me Bardhin, tash sfund me i hynje dhe eksi, pra në fokus ka me qenë vetë Sara. E që si pas meje, bileta e këthimit ja boni historin të telenovel. Dyshysha për ju do këtë që Sara është e përdor pak Bardhin, për shkak se është ka i thot që mos me u përzi Bardhin, në momentet kur aja ka me pas debate me Endriku, ne gjë që dihet që ka me kanë prezente brenda asaj shtëpie, ose nështë ta nuk është ka e shfrytëzën Bardhin, po thjesht është ka e këthën krejt vëmendjen ka vetja, e është ka dënë në gjithë se cilën njërë me qenë në fokus vesë Sara. Një sen tjetër që më ka rënë sy mas primit, kanë qenë edhe gjestet e banorve të kundrejt Bardhit, të cilët e kanë marrë afër Bardhin, edhe gjatë gjithë kohës i kanë folë, kanë këshillu që me usilë mirë, e ka qenë meritoni aj që i ka thonë Bardhit, që i ka pengu reagimi i Sarës në momentin kur ka hy ish i dashur i saj, edhe në momentin kur është bërë prezentimi i klipit të Endrikut, pra në Big Brother VIP Albania. Si pas meritoni disa veprime që i bënd të Sara gjatë momentit kur po flitej për Endrikun, pra po prezentoj Endrikut, nuk po i pëlqenin, e që gjatë ditëve në VM ka thënë që kam i ashprej Sarës edhe kam i thonë se qka e ka pengu edhe qka nuk i ka pëlqy.